Mirë, jemi rikthyer në studio gjatë ditës së djeshme. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste paralajmëroi se mund të ketë përjashtime të tjera nga deputetët opozitar, të cilët ishin dje të pranishëm në seancën plenare dhe tentuan të bllokojnë punimet e seancës. Kam ekzistuar sheu në lidhje të drejtë për drejtë për të mësuar më shumë se nëse ka një kërkesë apo disa emra për përjashtim, por edhe për atë çfarë pritet të ndodh vetëm pak minuta më vonë që lidhet me Komisionin e Reformës Zgjedhore. Eksela, përshëndetje. Do të çojnë kësaj herë socialistët kërkesë për përjashtime? Mirëdita Esmeralda. Edhe këtë radhë demokratët apo opozitarët të cilët dje penguan zhvillimin normal të seancës plenare, një seancë dedikuar zgjedhësve, e cila nuk u zhvillua, nuk do të pengojnë nga një kërkesë tjetër nga socialistët për t'i përjashtuar ata me disa ditë nga punimet e Kuvendit të Shqipërisë, referuar këtu komisioneve parlamentare, por po ashtu edhe seancave plenare, e cila e radhës do t'jetë të enjten e 8 shkurtit. Siç e the edhe ti, mbrëmjen e djeshme përmes një deklarate nga borri Kuvendit ka qenë kreu i grupit parlamentar socialist Bledi Çuçi, i cili deklaroi se nëse do të vijohet me të njëjtën sjellje dhe me të njëjtin veprim siç është vepruar nga ana e demokratëve gjatë këtyre javëve, atëherë socialistët do të vijojnë me përjashtimet e tyre. Nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka mësuar se kërkesa është duke u hartuar, ende nuk është depozituar, janë duke u parë pamjet filmike për të bërë qartë edhe rolin e secilit dhe për të evidentuar saktësisht deputetët të cilët kanë qenë ditën e djeshme dhe nuk kanë lejuar zhvillimin normal të seancës. Ka qenë një seancë në fakt që 19 deputet kanë munguar për shkak të përjashtimeve e listës së tyre pritet që duke filluar ndoshta nga dita e nesërme të ketë përjashtime të tjera. Për shkak se kërkesa ende nuk është depozituar, mund të depozitohet brenda ditës së sotme dhe ndoshta ditën e nesërme mund të kemi një mbledhje të sekretariatit për t'i paraprirë në këtë mënyrë edhe seancës plenare të ditës së enjte. Megjithatë, siç e përmendet edhe ti, është edhe Komisioni i Posaçëm i Reformës Zgjedhore, ku pritet që e njëjta sjellje e opozitës për të penguar dhe bllokuar punën e veprimtarisë parlamentare në këtë rast Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore të vijojë në orën 12:30 minuta, është lajmëruar mbledhja e parë ku do të ketë diskutime nga dhe seanca dëgjimore nga disa organizata të shoqërisë civile që kanë në fokus fushën e përgjegjësisë së tyre për çështjet zgjedhore. Është mbledhja e dytë, por e para sa i takon zhvillimi të dëgjesave. Me gjasë edhe kjo mbledhje fizikisht pritet të dështojë për shkak sepse deputetët e Partisë Demokratike do të vijojnë edhe aksionin e tyre për bllokimin e seancës së Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore. E nëse kjo do të ndodhë, atëherë socialistët kanë asnjë nënmëngje. Në këtë rast është platforma online ku si javën e kaluar para dy javëve u zhvillua edhe seanca e parë e Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Pra nëse në orën 12:30 do të jemi përballë opozitarëve që e pengojnë Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore, atëherë do të kalohet në një platformë online dhe dëgjesa do të zhvillohen online. Do të shohim socialistët pritet të shohin edhe sjelljen e demokratëve në këtë komision dhe ndoshta për të përpiluar sjelljen dhe bllokimin ditën e djeshme të seancës plenare dhe sjelljen sot dhe veprimet në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore e në këtë mënyrë për ta përpiluar përfundimisht e për ta depozituar në kryesinë e Kuvendit dhe me gjas ditën e nesërme mund kemi një mbledhje të sekretariatit të etikës që do të përjashtojë disa deputetë të tjerë të Partisë Demokratike, e ndoshta ditën e enjte Esmeralda mund të jemi edhe pas disa muajve zhvillimi të seancës normale nëse nuk do të ketë më deputetë të cilët do ta pengojnë atë. Mirë, Ekselan, në çfarë ore është parashikuar të mbahet mbledhja e Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe ka pasur ndonjë njoftim të deputetëve të grupimit Bardhi Berisha për të mbledhur apo për të organizuar brenda ambienteve të Kuvendit që të bllokojnë edhe sallën ku mbahet mbledhja siç ka ndodhur dy herë të shkuara? Mbledhja është njoftuar në orën 12:30 minuta, pra pas 25 minutash do të mbahet në katin e 4 të Kuvendit të Shqipërisë, aty ku është zhvilluar edhe herë të tjera. Në fakt deputetët e Partisë Demokratike janë që prej paradites së sotme në kryesinë e Kuvendit. Kemi parë kreun e grupit parlamentar të kësaj force politike Gazmend Bardhi, i cili për një tjetër çështje ka dalë në një deklaratë për mediat rreth 60 minuta më parë, e vijojnë të qëndrojnë në Kuvendin e Shqipërisë. Nga informacionet që un kam, do të jetë e njëjta sjellje
ku do të jenë të pranishëm jo vetëm antarët që janë të Partisë Demokratike që janë pjesë e këtij komisioni të posaçëm të reformës zgjedhore, por edhe deputetë të tjerë të cilët do të bllokojnë duke vepruar me të njëjtën mënyrë. Do të shohim se cila do të jetë qasja e majorancës nga ana tjetër dhe po ashtu nëse është vendosur ndoshta dhe mund të jetë kërkuar ndihma e Gardës së Republikës. Kjo do të mbetet për tu parë kur në momentin që ne do të ngjitemi në 4-4 në sallën ku do të mbahet pikërisht kjo mbledhje për të parë se si do të veprohet dhe si do të procedohet për këtë mbledhje. Faleminderit Eksela.